Matja e temperaturës është rregull bazik për çdo qytetar që do duroj gjak në kohë pandemie. Kjo pasohet me pyetjet për gjendjen e përgjithshme shëndetësore, duke përfshirë edhe një pyetësor shtesë lidhur me simptomatologjinë për COVID-19. Kontakt me një person që ka pas virus? Ja. E kur anketimi përfundon pa ndonjë dyshim, atëherë edhe dhuruesi merr drejtën për dhënë gjak. Mendoj që është mirë, ton duhen me jap gjak. Përveç qytetarëve, këtë diel është një herë dita ndërkombëtare për dhurimin e gjakut, kontribut dha edhe kreu shëndetësisë Armen Zemaj. Ministra principale. Stafi qendrës kombëtare të Kosovës të transfuzionit të gjakut tregoi kujdes të shtuar për reprorin e tyre. Në sheshin Nën Tereza të kryeqytetit për këtë qëllim erdhën edhe një grup i qytetarëve nga pjetështica e shtimës. Kemi orë një grup dikon simbolik 30 e dishka vet, veç me u solidarizu me aksion e dhurimi gjak. Përveç që dhuruan gjak, ata i dhanë edhe hjeshik saj dite. Drejtoresha e QKKTG, Zbukurie Zhubi, njoftoi se përgjatë kësa jave do zhvillohen një sër aktivitetesh në Kosovë për dhurimin e gjakut. Me qenë se kërkesat i kemi të vazhdushme çdo ditë deri 100-150 kërkesa, këto janë shumë të mirë sa ardhura, edhe për faktin që gjaku është lëngu jetës edhe dhurimi i gjakut është vazhdimi jetës. E të gjithë ata qytetarë që kanë shëndet të mirë dhe duan të ndihmojnë të tjerët, gjak mund të dhurojnë në sheshin Nën Tereza në kryeqytet dhe në qendrat rajonale të transfuzionit të gjakut në përgjithë qytetet deri me 21 qershor.